Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kjo recet është një mrekulli. Për vetëm një dit, do të shëroj dhimbjen tuaj të nyje dhe. Se cili prej nesh, kanë djerë dhimbje në nyje. Kresti ishtë në gjunj, shpatula ose bëryla. Të pak të njëherë në jetën e vetë. Zakonisht duket të këtë rriturit për shkak të procesit të maturimit, por ka disa të rrinë që përjetojnë dhimbje, ma dhidhe në moshën 25 vjeqare. Dhimbja e njëjeve mund të shkaktojnë nga plagosja, thyrja, puna e rënd, artriti dhe romatizma dhe faktorët të tjerë të rëndësishëm. Nëse keni dhimbje në njëje, Provoni këtë i lach, kjo recetë shtëpije vjen nga disa libra të mjekësisë, së vjetë rruste dhe u provua të jetë shumë e dobishme. Përbëhet nga përbërës të tjerë, të thjeshtë, që mund të gjendin në qëto shtëpijë tuajen, mund të bëni edhe nëse jeni duke fjetur. Përbërësit që ju duhen janë mjaltë, mustarë dhe nëzetë, krypë deti dhe sotë buke. Përgatitja Përdoni lukë gjele plastike Qeramike ose druri Përzini të gjithë për bërësit së bashku Dhe i të mërë një kombinim të mirë homogen në form kremi Dhe vendosën një atë në një e në bosh Si ta përdoni ma të Vendosim kremin në zonën e prekur Buloni zonën me një qese plastike dhe lidhën një atë me një leck leshi. Nëse është e mundur mjafton një shallë, por siguroni që ta lidhni lirëshëm. Lërni kremin për e dy orë të veproj. Mënyra më e mirë është ta bëni këtë parë se të shkoni në shtratë. Në mëngjes ju shpëllani zonën ku ju keni aplikuar kremin. Receta naturale e cila shëron kockat dhe njëjet. Problemet me eshtrat dhe njëjet preke një pjesë të madhe të njërzve. Në vijim, ju para një recetë krejt naturale. Recetë kjo që është në gjëndje, që në mënur efikase ta përmirsoj dhe të rigeneroj gjëndje në njëve, eshtrave dhe gjurit, dhe duke ndikuar në zbutje në dhimbjeve. Ja si ta përgatisni. Përbërësit janë një kilogram mjalp, 10 lukë farat e lirit, 50 gram fara të kumbujve, 5 lukë susam, 3 lukë rrush të thatë, 50 gram fara të lule djelit, 50 gram kokra gruri. Mënyra e përgatitjes Përzini të gjithë për e për më lartë në një jenë më të madhe. Kur t'i keni përzirë mirë, masën e vendosni në një kavanoz të madhë për qelqi. Mirni nga një lukë pares e cilit ka fjal dhe drekës. Eliminoni dhimbjet e gjunjëve dhe njëjeve për ditës dhe pa pasur nevoj për të shkuar tek mjeku. Tek femrat, dhimbjet e gjunjëve dhe njëjeve mund të shkaktohen edhe si pasoj e mbathjes së këpucëve të par për shtaqme. Por gjithashtu kjo dukuri është edhe procesi plakjes. Si do qoftë kjo së mundje, është mjatë të zakonshme, pra ndaj është rëndësishme të dini se cilët përbërës të janë më të mirë për trajtimin e dindjes. Përbërësit, një gotë me tërshër, një gotë me lëngë 100% natural portokalli, një gotë uj, dy gota me ananas të prerë në formë kubi, një lukë gjeve kanel, gjysë më gotë e bajame, një akt organik për shiet të mirë, në një tas fusni mielin e tërshërës me ujë dhe futeni në furrë për pak minuta. Pastaj tërshërën me lëng portokalli, mjalt, bajame, kanel dhe ananas. I përzini mirë derisa të fitoni një lëng të mirë. Lëngun e fituar e konsumoni çdo ditë dhe do të shikoni se si ligamentet dhe nyjet do të forcohen dhe gjithashtu dhimbja do të hiqet si me dorë. Pse është efektive kjo recet? Ananasi dhe portokali përmbajnë sasi të larta të vitaminës C dhe kjo vitaminë dimon në forcimin e eshtrave dhe ligamenteve. Veç kësaj, kanela ka vetia antipes matuese, gjë që e përmirëson qërkullimin dhe ndimon në, në rikuperimin e njëjeve dhe gjunjëve. Probleme me kockat marrin fund nëse përgatisni këtë recetë. Nëse jeni në kërkim të një ilaci natural që do të ndimoj në qëtëstimin e dhimbjeve të forta në kocka dhe njëje që ndonjë herë janë të padurueshme, atëherë jeni në vondin e duhur. Kjo recetë që ne duju tregojmë në vazhdim, do të ndimoj si të përgatisni ilacin më të mirë për t'i dhënë fund kretësisht dhimbjeve. Pa dyshim, pjesa më e mirë e gjithë kësaj, ërse për bërësit janë kryesisht natural, jo të shtrejnët dhe ndodhe në kuzhinën tuaj. Për janë një vez, 150 ml uthull molle. Përgatitja dhe përdorimi Në fillim, lani mirë vezën dhe vendosni në një enë me uthull mollë. Lërni të qëndroj ashtu, për 7 ditë reshtë. Pas 7 ditë pushimi, veza do të jetë shpërbër. Në një fil gjanë, vendosni vetëm të bardhen dhe të vertën e vezës, pa cipën, së bashko me uthullën. Sa herë që ke një dhimbje, konsumoni 10 ml nga kjo përzirje, me një gotë me ujtën zetë, deri në tre herë në dit, deri sa dhimbje tuaja të jenë në shdukur plotësisht. Shëroni dhimbje të shpinës, njëjeve dhe këmbëve me këtë recetë. Nëse keni probleme me dhimbje në njëje, shpinë, këmbë ose qafë, kjo recetë është shërimi juaj. Receta është si vionë. Bleni 150 gram gjelatin ushimore në ndë një dyqan për ta përdorur, për një periudh një mujore. Në mbrëmje, der një 5 gram gjelatin, ose 2 luk qaj, në filxan të mbushur, der një gjusme me ujtë tëftot. Lërni të qëndroj der në mëngjes, jashtë frigoriferit. Gjelatina do të bëmehet dhe brënda natës do të kthejt në pelte. Në mëngjes pjeni këtë përzirje në një stomak bosh. Ju mund të shtoni lëngë mjalt ose krem kosti, ose në ndonjë mënyrë tjetër që ju përshtatet. Kjo recet undimon njërzve që kanë dhimbe në nyje, shpin, këmp, qafet të tjerë. Pas një jave përdorimi të kësaj recete, këto dhimbe më në fund do të pushojnë. Kursi i trajtimit me këtë recetë është një muaj, për sëritën i prapë pas 6 muajve. Kjo është mënyra më e mirë për të rivendosur njëjet në vëndin e vetë. Shumë njërës nuk e besojnë se kjo recet mund të tindimoja ta. Ilacet e shtrinta, kimike, janë e vetë mja zgjidhje për disa dhe kështu kjo metodë primitive dhe e letë nuk unë gjallë besim atyre. Por pasit arbrofoni, ju dhë të mahniteni me aftësin kuruese të kësaj recete për të shëruar dhimbje tuaja. Pse është gjelatina, a që do bish me përmyjet? Gjelatina ka efekt pozitiv në fibrat e brëndshme dhe enët e gjakut. Gjelatina ka dy aminoacide, prolinën dhe hidrospirolinën, të cilat kanë efekt pozitiv në shërimin e indeve lidhore të trupi tuaj. Gjelatina është në gjëndje që të rritë, në rritjen dhe shtrirën e indeve livse, që është shumë e rëndësishme në një e sëmura. Gjelatina është një produkt i dobishëm për cilësit e jarëzakonshme shëruese, forcon një jetë e muskujt e zemrës, përmjërso metabolizmin, rritë aftëstin mendore, ruan gjëndjin e shëndechme të lëkurës, jep elasticitet dhe fuqi ligamenteve parandalon zhvillimin e osteoporozës dhe osteoartritit, që në përmjërsim dhe rritit të strukturës së flokëve dhe thojmëve. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë qëto dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nëse keni pëlqyër dhe dëgjuar ato. Palimin deri që e pat videon tonë.